Ju mungojnë muaj apo vite kontributive nga të dhëna që keni shkarkuar nga portali qeveritar e-Albania? Shumë qytetarë i konstatojnë këto mangësi vetëm kur aplikojnë për pension, por atëherë mund të jetë shumë vonë për korrigjimet e duhura. Nëse gjatë verifikimit në portalin qeveritar e-Albania të pagës tuaj bruto, të pagës tuaj neto, apo të kontributeve të derdhura nga punëdhënësi aktual apo i mëparshëm të sigurimeve shoqërore, juve konstatoni mungesa apo gabime, rekomandohet të komunikoni menjëherë me punëdhënësin tuaj në mënyrë që të verifikoni dhe të bëni korrigjimet e të dhënave. Nëse problemi vijon ende, juve mund t'i drejtoheni Institutit të Sigurimeve Shoqërore përmes kanaleve zyrtare. Njëkohësisht, kërkesa duhet të përmbajë të gjitha dokumentat që provojnë punën dhe kontributet tuaja. Sa më shpejt të veproni, aq më e lehtë është zgjidhja. Mos prisni të vijë mosha për të dalë në pension që të bëni verifikimin e periudhës tuaj të sigurimit. Bëjeni atë sa më shpejt. Për këshilla praktike dhe të dobishme, unë ju ftoj të abonoheni në kanalin tim në YouTube Teuta Nunaj Kortoçi dhe njëkohësisht të lini pyetjet dhe komentet tuaj që keni për sistemin e pensioneve, por edhe për atë të sigurimeve shoqërore.